81 vjet nga masakra e Tivarit, krimi që kërkoi të zhdukte shqiptarët dhe që historia zyrtare u përpoq ta mbulonte me heshtje Tivari nuk ishte thjesht një masakër. Ishte një operacion i ftohtë poshtërimi, çarmatosjeje dhe zhdukjeje ndaj shqiptarëve të mobilizuar me dhunë në fund të luftës. Më 30 mars u shënuan 81 vjet nga një prej plagëve më të rënda të historisë shqiptare në shekullin 20, masakra e Tivarit, krimi i kryer në fund të luftës së dytë botërore ndaj shqiptarëve të Kosovës dhe viseve të tjera shqiptare, të mobilizuar me dhunë nga forcat partizane jugoslave dhe të dërguar drejt Bregdetit të Adriatikut nën pretekstin e frontit të luftës. Burime historike dhe dëshmi të mëvonshme e përshkruajnë ngjarjen si një masakër ndaj rekrutëve shqiptar të parmatosur, ndërsa vetë numri i viktimave mbetet i debatueshëm. Burime jugoslave kanë dhënë shifra shumë më të ulta, ndërsa rrëfime dhe studime të tjera e çojnë bilancin në mijëra të vrarë. Dhe pikërisht këtu nis e vërteta më e hidhur. Tivari nuk ishte thjesht tragjedi lufte. Nuk ishte aksident. Nuk ishte incident në rrëmujën e fundit të një fronti që po mbyllej. Tivari mbark tiparet e një operacioni të paramenduar dhune kundër shqiptarëve, burra të rinj të mbledhur me forcë, të çarmatosur, të lodhur nga marshime çnjerëzore, të uritur, të etur, të lënë nën komand të strukturave serbo-malazeze dhe të ekspozuar në kushte që i kthenin në viktima të paracaktuara. Robert Elsie dhe burime të tjera përshkruajnë se kolonat e shqiptarëve u nisën nga Prizreni drejt Tivarit në fund të marsit 1945 në kushte shkatërruese, me humbje që nisën që gjatë rrugës. Kjo e bën Tivarin më shumë se sa një datë zije. E bën një akuzë historike. Sepse populli shqiptar në ato muaj shpresonte se pas luftës do të vinte liria, dinjiteti dhe ndoshta një rishikim i fatit kombëtar. Në vend të kësaj, shumë shqiptarë u përballën me një realitet mizor. Në regjimin jugosllav, armët nuk ishin kthyer vetëm kundër armikut të luftës, por edhe kundër vetë shqiptarëve. Studiues dhe dëshmi të mbledhura më vonë e kanë lidhur masakrën me mobilizimin e detyruar të mijëra shqiptarëve nga Kosova, Maqedonia dhe viset e tjera, të cilët u përdorën si trup e pambrojtur dhe më pas u goditën brutalisht. Ka diçka thellësisht të errët në mënyrën si ndodhi kjo. Sipas disa rrëfimeve historike, shqiptarët mbërritën në Tivar të raskapitur, pa ujë, pa ushqim, pa mbrojtje dhe në një klim armiqësie të hapur. Rrëfimet e cituara në burimet historike flasin për ndalimin e kolonave pranë ujit, për provokime, për të shtëna dhe pastaj për ekzekutim masiv. Versionet ndryshojnë në hollësi dhe në numra, por jo në thelb. Shqiptarët nuk u trajtuan si aleat apo rekrut të mbrojtur, u trajtuan si trup i tepërt, si barë, si popullsi që mund të goditej pa mëshirë. Edhe sot, 81 vjet më pas, shifra e saktë e viktimave vazhdon të jetë objekt debati. Ka burime që përmendin disa qindra, të tjera rreth 2000, të tjera afro 3000 ose më shumë vetëm për Tivarin, ndërkohë në kujtesën kombëtare shqiptare tragjedia shpesh është përmbledhur me formulimin mbi 4000 të vrarë, duke përfshirë jo vetëm vetë masakrën në Tivar, por edhe vazhdimin e tragjedisë në episode të tjera të rrugës dhe transportit. Përfshirë vdekjet e raportuara në Dubrovnik Ragus më 18 prill 1945 nga tymrat helmues të kimikateve në një depo ushtarake. Pikërisht për shkak të kësaj mjegulle historike, ndeshmëria kërkon të thuhet se krimi është i padiskutueshëm, ndërsa bilanci i saktë i viktimave mbetet i kontestuar mes burimeve. Por ndonjëherë debati mbi numrin përdoret padrejtësisht për të zbehur vetë krimin. Edhe sikur të mos ishin 4000, edhe sikur të ishin 2000, edhe sikur të ishin 400, siç pretenduan për vite disa burime jugoslave. Çfarë ndryshon kjo në substancë? Shqiptar të parmatosur, të mobilizuar me forcë, u vranë masivisht në një regjim që pretendonte çlirim dhe vëllazërim. Kjo mbetet një njollë historike e pashlyeshme. Dhe kjo është arsyeja pse Tivari nuk është vetëm çështje e numrave. Është çështje e qëllimit, e metodës dhe e heshtjes që e pasoi. Sepse po aq e rëndë sa vetë masakra ishte mënyra si ajo u shtyp në kujtesë. Për dekada, Tivari nuk u trajtua siç duhej në historinë zyrtare. U la në errësirë, u anashkalua, u relativizua, u hesht. Studiues dhe autorë që janë marrë me këtë ngjarje theksojnë se kujtesa e Tivarit është marginalizuar për shkak të konsideratave politike dhe të pasluftës, edhe pse mbijetuesit dhe dëshmitarët e ruajtën të gjallë në rrëfime familjare e kujtime personale. Kjo heshtje nuk ishte neutrale. Ajo i shërbeu një narrative të rreme sipas së cilës shqiptarët duhej të harronin ata që i kishin vrarë, mjaftonte që lufta kishte mbaruar. Por një komb që nuk emërton xhelatët e vet, rrezikon t'i humbë jo vetëm të vdekurit, por edhe të vërtetën. Tivari është pikërisht shembulli se si një krim i madh mund të varroset jo vetëm në gropa, por edhe në libra historie, në mësimdhënie, në indiferencë shtetërore dhe në frikën për të thënë gjërat me emër. Sot, kur kujtojmë masakrën e Tivarit, nuk mjafton vetëm të numërosh viktima. Duhet të kuptosh mesazhin historik të saj. Ajo tregon se shqiptarët nuk u përballën vetëm me pushtues të jashtëm klasik, por edhe me regjime që në emër të luftës, të revolucionit apo të rendit të ri, i pan shqiptarët si trup i manipulueshëm dhe i sakrifikueshëm. Në këtë kuptim, Tivari është një nga dëshmitë më të forta të tradhtisë historike ndaj shqiptarëve në fundin e luftës. Prandaj 30 marsi nuk duhet të jetë vetëm datë kujtimi. Duhet të jetë ditë akuze historike, ditë reflektimi kombëtar dhe ditë kërkese për drejtësi në kujtesë. Jo drejtësi që vjen nga gjykatat e vonuara të historisë, por drejtësi që fillon duke e thënë të vërtetën pa frikë. Në Tivar u krye një krim i rënd kundër shqiptarëve dhe për shumë vite ky krim u mbulua me heshtje, relativizim dhe llogari politike. Le të kujtohem për herë ata që nuk arritën kurrë në liri, sepse u prenë në mes të rrugës nga një regjim që nuk i pasi njerëz, por si pengesë. Dhe le të mbetet Tivari jo vetëm si plag, por si betim se krime të tilla nuk do të lejohen më të zhduken në heshtje.